Të nderuar televizikues, përshëndetje, do jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Dritat Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Një lajm tronditës është raportuar sot nga SHSUT, ku një foshnjë prekur me koronavirus ka ndruar jetë ditën e sotme. Foshnja vetëm 16 muajshe pak ditë më parë ishte shtruar në reanimacion në gjendje të rëndë, pasi kishte edhe sëmundje të tjera të lindura. Shkaku zyrtar i vdekjes është ende në fakt i paqartë, por foshnja me inicialet AK nga qyteti i Durrësit ishte infektuar nga koronavirus dhe më pas kishte psuar hemorragji. Koronavirusi ka shënuar viktimën më të re në Shqipëri. Bëhet fjalë për një vajzë 16 muajshe e cila ndroi jetë në repartin e pediatrisë pranë SHSUT-s. Fëmia e seksit femër ishte shtruar në reanimacionin prej ditësh. Fëmia me inicialet AK ishte me origjinë nga qyteti i Durrësit. Mësohet se ajo ka pasur hemorragji të vazhdueshme. Një ditë më parë u raportua se në pediatrinë e SHSUT-s ndodhen 4 të mitur të shtruar pasi janë prekur nga koronavirusi. Foshnja 16 muajshe kishte dhe sëmundje të lindura, të cilët fatkeqësisht i kanë rënduar gjendjen duke i shkaktuar dhe vdekjen. Kjo ishte viktima më e re nga koronavirusi, teksa më parë ka humbur jetën një vajzë 21 vjeçare në spitalin infektiv. Vion të jetë rënduar situata me COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije në komunikimin e përditshëm se situata është e rëndë dhe i bën thirrje qytetarëve që të marrin masa parandaluese anti-Covid. Në komunikimin me media, Ministria ka bërë të ditur gjendjen aktuale në spitalet Covid. Duket se shifrat e COVID-19 nuk do të ndalen, por as nuk do të zvoglohen. Ministria e Shëndetësisë në përditësimin e të dhënave raportoi për një tjetër rekord viktimash dhe të infektuarish. 15 qytetarë të infektuar e kanë humbur betejën me virusin në 24 orët e fundit, duke çuar në 672 numrin total të viktimave që prej fillimit të epidemisë. Bëhet me dije se viktimat e shënuara janë fëmia 16 muajsh që humbi jetën sot në pediatrinë e Tiranës, një 45 vjeçar, një 80 vjeçar dhe një 82 vjeçar nga Tirana, një 49 vjeçar nga Lezhë, një 58 vjeçare nga Saranda, një 61 vjeçar dhe një 70 vjeçar nga Shkodra, një 61 vjeçar nga Kuksi, një 65 vjeçar nga Mati, një 65 vjeçar nga Dibra, një 66 vjeçar dhe një 72 vjeçare nga Pogradeci, një 71 vjeçar nga Fieri dhe një 86 vjeçar nga Lushnja. Ndërsa bëhet me dije se janë kryer 2677 testime, prej të cilave 479 janë testime që janë kryer për arsye depistimi dhe kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2 836 qytetarë në 24 orët e fundit. Rastet pozitive ditore janë identifikuar në këto bashki: 560 raste në Tiranë, 31 raste në Fier dhe Elbasan, 30 raste në Vlorë, 28 raste në Durrës, 24 raste në Kurbin, 21 raste në Shkodër, 16 raste në Krujë, 15 raste në Pogradec, 14 raste në Mirdit, 10 raste në Kuçov, 9 raste në Gramsh, 8 raste në Malësi e Madhe, 7 raste në Puk, 5 raste në Lushnjë dhe Kolonjë, 4 raste në Korçë, Saran, 3 raste në Devoll, Gjirokastër, 2 raste në Mallakastër, Mat dhe Dibër dhe nga një rast në Tepelen dhe Peqin. Situata sa vjen rëndohet edhe në 3 spitalet Covid, ku Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se aktualisht po trajtohen 436 pacient, 10 janë në terapi intensive ndërsa 5 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë raportuar si të shëruar dhe 490 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 15055 që nga fillimi i epidemisë. Shqipëria numëron aktualisht 15732 raste aktive me COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 31459. Kosova vijon të raportojë shifra të larta të COVID-19. Në 24 orë konfirmohet se 11 qytetarë të infektuar e kanë humbur betejën me virusin, duke çuar në 885 numrin total të viktimave që prej fillimit të epidemisë. Bëhet me dije se viktimat e shënuara janë të grup moshës nga 64 vjeç deri në 92 vjeç. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditësimit të dhënave raportoi se janë kryer në këto 24 orë 1930 testime për persona të dyshuar të prekur
dhe kanë rezultuar pozitiv 855 raste të reja. Vatra e infeksionit ka vijuar të mbetet komuna e Prishtinës, ku në 24 orë ka regjistruar 298 raste të reja pozitive, duke u pasuar me 62 raste në Mitrovic, 60 raste në Gjilan, 50 raste në Vushtri e të tjerë. Tashmë në total që prej fillimit të epidemisë Kosova ka 32.877 raste pozitive me COVID-19, ndërkohë që janë testuar në total 127.722 persona të dyshuar në virusin SARS-CoV-2, ndërsa raste aktive janë aktualisht 12.220. Gjatë 24 orëve të fundit janë raportuar gjithashtu se janë shëruar 748 pacient, duke çuar kështu numrin e të shëruarve deri më tani në 19.772. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu është infektuar me COVID-19. Gjendja shëndetësore e tij është stabilizuar për momentin dhe po merr mjekime në shtëpi, ndërsa koronavirusi ka bërë kërdin në rallët e policisë. Rezultojnë të infektuar me COVID-19 brenda 24 orëve të fundit 16 efektiv policie. Burimet bëjnë me dije se në total janë të infektuar 317 policë. Drejtori i Policisë së Tiranës Ardi Veliu është infektuar me COVID-19. Mësohet se Veliu ka marrë vesh sot rezultatin e tamponit dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Ai ka shfaqur simptomat e COVID-19 dhe po merr trajtim mjekësor në shtëpi. Në vend të Veliut, drejtimin e policisë do ta marrë drejtori Albert Dervishi. Ky i fundit do të kujdeset përkohësisht për strukturën e policisë, ndërsa Ardi Veliu të shërohet. Ndërsa koronavirusi ka bërë kërdi në rallët e bluve, infektohen me COVID-19 brenda 24 orëve 16 efektiv policie. Burimet bëjnë me dije se në total janë të infektuar 317 policë. Të njëjtat burime bëjnë me dije gjithashtu se 5 prej tyre ndodhen të shtruar në spital, ndërsa një agent antidroge ka ndruar jetë pas infektimit me COVID-19. Infektivi me COVID-19 ka rezultuar fatal pasi ka humbur betejën me koronavirusin. Identiteti të ndjerit nuk dihet ende, por është identifikuar me inicialet FB. Prej fillimit të pandemisë janë infektuar 699 efektiv, ku 10 prej tyre fatkeqësisht kanë humbur betejën me COVID-19. Do të ecim me të tjera informacione. Kryeministri i vendit Edi Rama ka pritur në një takim ministrin e jashtëm të Italisë Luigi De Maio. Në një konferencë për mediat, ai tha se Italia shpran Shqipërisë në momente më të vështira, si edhe në këtë moment për të siguruar vaksinën anti-Covid. Duke folur në një deklaratë të përbashkët, ministri italian Luigi De Maio njoftoi ngritjen e një komisioni ekonomik të përbashkët në formën e dialogut për mundësitë e investimeve mes dy vendeve. Ministri i Jashtëm dhe i Bashkëpunimit Ndërkombëtar i Italisë Luigi De Maio është pritur sot një takim në Tiranë nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Në një dalje të përbashkët për mediat në krah të De Maios, Rama foli në lidhje me partneritetin sa i takon vaksinës anti-Covid, duke theksuar se bashkëpunimi Shqipëri-Itali do të ndikohet edhe nga lidhjet e veçanta mes dy vendeve. Kryeministrit Konte dhe ministrit i Jashtëm është pranë nesh, siç është edhe Bashkimi Evropian pranë Ballkanit Perëndimor, në mënyrë që vendet e rajonit tonë të mos mbeten mbrapa. Në radh parë në garantimin e vaksinës, sot kemi folur me ministrin edhe për temën e rëndësishme të bashkëpunimit. 10 vjet si sot, si këtë vit, është nënshkruar deklarata e partneritetit strategjik Shqipëri-Itali, një gur i rëndësishëm kilometrik në rrugën e forcimit të marrëdhënies tonë dypalëshe, dhe ne duam ta institucionalizojmë më tej këtë partneritet duke nxitur dialogun në funksion të temave të posaçme dhe tema për të cilën do të angazhohemi menjëherë është tema e partneritetit në lidhje me planin e investimeve për Ballkanin, i cili ka 3 shtylla kryesore: transport dhe infrastrukturë, energji dhe digitalizim. Por ministri i punëve të jashtme dhe bashkëpunimit ndërkombëtar italian Luigi De Maio u shpreh optimist për thirrjen e konferencës së parë ndërqeveritare, duke nënvizuar se Italia do të insistojë shumë në një datë sa më të afërt.
Italia gjithmonë ka qenë pranë Shqipërisë në rrugën drejt integrimit të Bashkimit Evropian dhe mbetet një bindje rrugtimin e reformave kurajoze të brendshme të ndërmarra nga Tirana në këtë drejtim. Duhet të punojmë që të thirret konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pavarësisht ndalesës këtë javë, mbetemi të vendosur për të arritur objektivat tona brenda Bashkimit Evropian që të fillojnë konferencën. Deklaratat Di Majo i bëri gjatë konferencës së përbashkët për media me kryeministrin Rama. Të dy firmosën sot marrëveshjen për krijimin e komunitetit të përbashkët të përhershëm Shqipëri-Itali. Lidhur me negociatat, problemi është vetoja bullgare ndaj Shkupit. Bullgaria kërkon përfshirjen në një kapitull mbi zgjidhjen e çështjeve që lidhen me historinë dhe gjuhën, gjë që kundërshtohen fort nga Shkupi. Për Shqipërinë, sipas Komisionit Evropian, kushtet që duhen plotësuar janë bërja funksionale e gjykatës kushtetuese dhe reflektimi i rekomandimeve të Komisionit të Venecias për ligjin e medias, njohur ndryshe si paketa antishpifje. Kryeministri i vendit Edi Rama i është përgjigjur akuzave të kundërshtarit të tij politik Lulzim Basha, i cili dje në një emision televiziv akuzoi qeverinë se po fshehin numrin real të vdekurve nga spitali infektiv. Sipas Bashës, gjatë periudhës mars-tetor 2020 nuk janë vetëm 509 raste fataliteti, por 923 viktima nga COVID-19. Ndërsa në reagimin e tij, kryeministri shprehet se këto akuza kreu i Partisë Demokratike ka shkuar shumë larg përtej çdo caku politik të ulët ditore dhe këtu nuk është më fjala thjesht për llafet e një aktori të papërgjegjshëm. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka publikuar dokumente tronditse ku dhe ka akuzuar autoritetet shtetërore duke thënë se këto të fundit kanë fshehur numrin real të viktimave nga COVID-19. Basha publikoi 2 dokumente ku sipas tij rezulton se që nga marsi e deri në tani janë 414 raste fatale që janë mbajtur të fshehura. Sipas të dhënave të publikuara nga Basha, autoritetet kanë publikuar gjithsej për periudhën mars-tetor 2020 vetëm 509 raste fatale, ndërsa realisht sipas Bashës janë 923 viktima nga COVID-19. Kryeministri akoma në detyrë ka bërë politikë me vdekjen duke fshehur shifrat reale të vdekjes. Një dokument tregon vdekjet e raportuara dhe të vërtetuara në morg nga COVID-19. Informacioni i ardhur drejt për drejt në institucionet shëndetësore. Informacioni mbritur tek ne ka ardhur një denoncim i cili është verifikuar sot dhe keni shifrën e vdekjeve të raportuara zyrtarisht deri tani. Janë vetëm të atyre që kanë vdekur në spital, jo në shtëpi. Situata është edhe më rënd gjatë muajit nëntor që ende nuk është mbyllur. Në 17 ditët e para të muajit janë raportuar 128 viktima, ndërsa shifrat reale tregojnë se numri i vdekjeve gjatë këtyre ditëve është më shumë se 2 fish, plot 315 vdekje. Data 9 nëntor rezulton si më tragjike sa i përket fataliteteve ku Ministria e Shëndetësisë ka raportuar numrin më të vogël të vdekjeve 11, ndërsa shifrat reale sipas të dhënave të publikuara nga Basha janë 26 viktima nga COVID-19. Ndërkohë, më njëherë pas kësaj akuze ka reaguar kryeministri i vendit. Kreu i qeverisë ka deklaruar se denoncimi i Bashës është shpifje për të përhapur panik dhe shqetësim tek qytetarët. Për akuzën e pashembull të Lulzim Bashës, e cila cënon drejt për së drejti integritetin morale profesional të mjekëve, të vijës së zjarrit dhe nxit dhunë ndaj tyre, do t'i drejtohem nesër shqiptarëve me një mesazh të drejtë për drejtë, sepse këtu është shkuar shumë larg përtej çdo caku të politikës së ulët ditore dhe këtu nuk është më fjala thjesht për dhafet e një aktori të papërgjegjshëm. Sot u shpreh të gjithë solidaritetin dhe mbështetjen time profesoreshës Najada Çomos e të gjithë skuadrës së saj shembullore, duke u përulur me mirënjohje përpara stërmundimit të tyre të përditshëm për 9 muajsh me radhë, si dhe duke u thënë që historia e mjekësisë shqiptare do të flasë për ta, kur Lulzim Bashës e xhakajdurve të tjerë të botës mizerabël, të shpifjeve, të thashathemeve, tu jetë harruar emri Nami e Nishani. Nga ana tjetër, drejtoresha e spitalit infektiv Najada Çomo, e shoqëruar nga mjekët që janë në frontin e parë të luftës kundër COVID-19, kanë reaguar ashpër ndaj akuzave të bëra një ditë më parë nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili pretendoi se ka një dokument nga morgu i Tiranës që vërteton fshehjen e numrit të vdekurve nga COVID-19 në spitalin e Tiranës. Mjekët e spitalit infektiv kanë hedhur poshtë akuzat e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, për cilën është shprehur se ka fshehje të numrit të vdekurve nga koronavirusi në spitalet e Tiranës. Përmes një videomesazhi, drejtoresha e spitalit infektiv, Najada Çomo, hedh poshtë akuzat. Shpreh publikisht habin ton në lidhje me akuzat e bëra dje nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, në një emision televiziv. Janë akuzat tronditse që vënë në goditje profesionalizmin ton si mjek,
por dhe janë goditje të befasishme të përpjekjeve tona më shumë se 9 mujore në luftë me COVID-19. Nuk duhet kurse të arrihet deri këtu, dhe nuk është as pak dëshira jonë të merremi me deklarata publike, por përballë akuzash të tilla e shohim të domosdoshme të informojmë opinionin publik si vjen. Nuk është kursesi e vërtet që janë fshehur vdekje nga COVID-19 dhe e themi me përgjegjësi të plotë që kjo është jo vetëm praktikisht, por edhe teorikisht e pamundur. Çdo pacient që ndron jetë, përcillet për në morg bashkë me kartelën shoqëruese. Kartela bashkëshoqëruese përmban edhe arsyen e vdekjes së qytetarit, e cila është e firmosur dhe vullosur me përgjegjësi profesionale e ligjore nga mjeku që e ka trajtuar deri në momentin e fundit, nga mjeku pikërisht që ka konstatuar edhe vdekjen e personit. Shkaku i humbjes së një jete në spital nuk mund të përcaktohet as nga politikanët, as nga kushdo qoftë, përveç mjekut përkatës. Në deklarat paralajmërohet se nëse kjo akuzë do të përsëritet, ne do të ftojmë organet kompetente të hetojnë duke bërë verifikimin e çdo kartele mjekësore. Ministria e Shëndetësisë është solidarizuar me mjekët dhe ka hedhur poshtë akuzat e ngritura nga kryedemokrati Lulzim Basha, i cili shprehet se qeveria ka fshehur numrin e vërtet të viktimave të shkaktuara nga COVID-19. Për ministrinë është jo njerëzore që të trazojnë shpirtrat e familjeve të viktimave në këto momente dhe të flitet për manipulim të kartelit mjekësor. Zëvendës ministri i Shëndetësisë Albert Nikollaj është përgjigjur akuzave të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha se qeveria dhe spitali infektiv kanë fshehur rreth gjysmën e viktimave nga COVID-19 në Shqipëri. Përmes një deklarate për media, Nikollaj cilësoi akuzat si të pabazuara në fakte dashakeqe dhe të rrezikshme, të cilat sënojnë drejt për drejt dinjitetin dhe punën e mjekëve. Akuza e lëshuar mbrëm nga kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, për fshehje të qëllimshme të numrave të qytetarëve që kanë ndruar jetë, cënon rënd dinjitetin e mjekëve tanë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh keqardhjen më të madhe dhe mbështetjen më të fortë mjekëve të shërbimit infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, të cilët e ngritën zërin për ta hedhur poshtë me forcën e dinjitetit të tyre akuzën e zotit Basha. Keqardhje sepse pasi janë gjendur në mënyrën më të pamerituar përballë akuzave të pabazuara, të paargumentuara, dashakeqe në adresë të tyre, sot janë detyruar të bëjnë edhe një deklaratë publike në adresë të politikës, në vend se të paktën të mos sulmohen nga politika në misionin e tyre të shenjtë në këtë ditë. Zëvendës ministri në fjalën e tij u shpreh se Ministria e Shëndetësisë do të vijojë të jetë transparente siç ka qenë deri më tani dhe do të komunikojë me korrektësi të gjitha shifrat aktuale në vend. Ne do të vazhdojmë të komunikojmë me korrektësi dhe transparencë me qytetarët shqiptar, siç kemi bërë që nga dita e parë e kësaj pandemie, çdo informacion të raportuar nga strukturat tona, duke kërkuar besim, mirëkuptim, durim në kushtet e kësaj lufte kaq sfiduese për mbar klubin, solidaritet me mjekët tanë. Ndërkohë, menjëhershëm ka qenë reagimi nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ritheksoi edhe një herë denoncimin e fortë se shifrat e vdekjeve nga koronavirusi janë fshehur. Në një deklaratë për media pas takimit me ministrin e jashtëm italian Luigi Di Maio, Basha theksoi se prokuroria duhet të veprojë menjëherë pasi Rama po merr kohë për të manipuluar provat. Sinkron. Qëllimi nuk është të bëj politikë. Qëllimi është të japim fund politikës me vdekjen. Dhe të japësh fund politikës me vdekjen do të thotë në radhë të parë të bësh transparencë të plotë për numrin real të viktimave dhe të marrësh masa bazuar mbi numrin real të viktimave dhe numrin real të infeksioneve. Qofse fsheh infeksionet duke bërë testime të ulta, qofse fsheh viktimat, atëherë je përgjegjës dhe bashkëpërgjegjës për dëmin që pandemia sjell në shëndetin dhe jetën e shqiptarëve. Mos lejoni të manipulohen provat. Natyrisht, ne kemi kopjet tona me emër dhe mbi emër datë për datë, por, siç u thash, ky njeri që nuk lë minutin kaloi pa dalë në Facebook e në Instagram,
Do të ecim të tjera informacione. Partia Demokratike nëpërmjet Belind Kılliçit në një denoncim publik shpreh se kryetari i bashkisë Erion Veliaj po e shndron kullën e sahatit në një orë muri për oligarkët dhe miqtë e tij. Në deklaratën për mediat, Kılliçi tha se krah kullës së sahatit do të ndshtohen të tjera përbindësha prej betoni që fillojnë nga 5 kate e ngjiten në 11 kate në simbolin e qytetit kullën e sahatit. Kryetari i Forumit Rinor i Partisë Demokratike Belind Kılliçi akuzoi sot kreun e bashkisë Erion Veliaj se po zhduk zonën historike të Tiranës. Akti i fundit i tij, sipas Kılliçit, është rënimi i kullës së sahatit. E mbajturat kryetarit bashkisë Erion Veliaj. Në qershor të vitit 2016, pasi shpenzoi disa miliona lek për t'i hedhur një bojë kullës së sahatit, Erion Veliaj ftoi të gjithë kryeqytetasit për të ngjitur 90 shkallët e kësaj kulle dhe në lartësinë 35 metra të kullës të shijonin pamjen fantastike që të ofronte qendra e Tiranës dhe kryeqyteti. Nguliteni mirë në mendje këtë pamje, sepse pas pak muajsh nuk do ta shohim dot më kullën e sahatit. Kjo për shkak të ndërtimit në krah të saj të disa përbindshave prej betoni, që fillojnë me 5 kate, ngjiten në 11 kate në godinën që është në krah të kullës, pa respektuar as minimumin e distancës, dhe mbaron me kryeveprën e Veliajt, që i dhuron qendrës muzeale të qytetit 27 kate. Në vetëm 4 vite, Erion Veliaj ja doli që kullën e sahatit ta shndroi nga simbol të kryeqytetit në orën e murit të oligarkëve miq të tij. Një atentat me armë zjarri u regjistrua mesditën e sotme në Bulqiz në të dalë të qytetit të vjetër, ku sipas informacioneve paraprake është qelluar në drejtim të një automjeti që drejtohej nga shtetasi me inicialet ET. Fatmirësisht, nga të shtënat nuk ka persona të plagosur, ndërkohë që policia ka shkuar menjëherë në vendngjarje dhe ka nisur kontrollet për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të atentatit. Një atentat me armë zjarri është shënuar gjatë mesditës së sotme në qytetin e Bulqizës, por fatmirësisht nuk ka patur persona të lënduar. Bëhet me dije se të piketuarit për atentatin kanë qenë 2 kushërinj, Shaqir dhe Erlin Tollja, të cilët po udhtonin së bashku në një automjet tip Land Rover. Ndërkohë, sipas njoftimit të policisë, ka qenë shtetasi Besmir Zeneli, i cili duke drejtuar automjetin e tij në lëvizje sipër, ka parakaluar dhe ka nisur të qëllohej me një breshëri plumbash drejt automjetit tjetër ku ndodheshin 2 kushërinj, të cilët fatmirësisht arritën t'i shpëtojnë atentatit. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 14:30 në një segment të rrugës së Arbrit në Bulqiz. Policia njoftoi se dyshimet e para janë se ngjarja mund të ketë ndodhur për konflikte të mëparshme, ndërsa po vijon puna për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Gjithashtu bëhet me dije po nga ana e policisë është gjetur dhe automjeti i përdorur nga autori i ngjarjes, i cili tashmë është shpallur në kërkim. Numri i lartë i rasteve me COVID-19 në shtetin fqinj Greqi ka çuar në mbylljen nga ana e palës greke të doganës së Kapshticës. Kamionistët ankohen se nuk ishin lajmëruar më parë se nuk do të lejoheshin të kalonin. Mediat greke shkruajnë se në pikat kufitare që do të mbeten të hapura, do të vijojnë të kërkohet tamponi negativ për të gjithë personat që hyjnë, të kryer 72 orë përpara mbërritjes në Greqi. Një ditë pas njoftimit se pika kufitare në Kapshticë do të mbyllej, rallte gjata janë krijuar nga kamion të shumtë mëngjesin e kësaj të premteje. Kamionistët ankohen se nuk ishin lajmëruar se ata nuk do të lejoheshin të kalonin. Ata kanë treguar se më parë janë lejuar të punojnë gjithmonë në çdo kohë. Ndërkohë, drejtori i kufirit në Korçë ka njoftuar mëngjesin e sotëm se në pikën kufitare të Kapshticës nuk do të lejohet kalimi asnjë lloj automjeti, madje as kamionët e madrave. I hapur do të jetë pika kufitare në Kakavi, ndërsa Kapshtica do të qëndrojë mbyllur deri në datën 4 dhjetor. Pas një ore gjysmë, kamionat u larguan nga pika kufitare duke liruar rrallët. Ditën e djeshme, Greqia vendosi të mbyllë pjesën më të madhe të kufive me vendet fqinj. Duke u nisur nga situata e koronavirusit, qeveria elene vendosi të mbajë hapur nga një pikë kufitare me vendet si Shqipëria, Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut. Lajmi u bë i ditur nga zëdhënësi i qeverisë greke Stelios Petsas. Mediat greke shkruajnë se në pikat kufitare që do të mbeten të hapura, do të vijojë të kërkohet tamponi negativ për të gjithë personat që hyjnë. Një test negativ PCR e kryer 72 orë para mbërritjes në Greqi. Ky vendim i qeverisë greke vlen vetëm për kufit toksor të lartë përmendur, ndërkohë që kufit ajror mbeten të hapur.
Të decime të tjera informacione, ish kryeprokurori i përgjithshëm i Shqipërisë Adriatik Llalla është zyrtarisht i pandehur për fshehje ose deklarim të rremtë të pasurisë, vepër penale që e ka kryer 3 herë. Ndërkohë që avokati i tij tha se ne prisnim që të pushoheshin të gjitha akuzat, tashmë Llalla zyrtarisht merr statusin e të pandehurit dhe do të dalë në gjyq për të përballur me drejtësinë. Një ditë pasi gjykata e posaçme antikorrupsion vendosi marrjen si të pandehur të ish kryeprokurorit Adriatik Llalla, ambasadori amerikan Yuri Kim ka risill në vëmendje vendimin e dashit të shkruar të vitit 2018, ku i ndalon hyrjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës atij dhe familjes së tij. Diplomati amerikan thotë se vendimi mbetet ende në fuqi. Të njëjtën gjykata e posaçme antikorrupsion hoqi sekuestron e vendosur ndaj pasurive të ish kryeprokurorit Adriatik Llalla pas 1 vit e gjysmë hetim. Vendimi u mor nga gjyqtarja paraprake Irena Gjoka, e cila vendosi se ish kryeprokurori do të kalojë në gjykim si i pandehur. Ai do të gjykohet në gjykatën e posaçme për akuzën e fshehjes së pasurisë dhe deklarim të pasakt të pasurive në 3 raste, sipas një hetimi të çelur në prokurinë e Durrësit, menjëherë sa por organet e vetingut dorëzuan rezultatet e tyre. Hetimet u ndoqën nga prokurori Klodian Praho, ndërsa i gjithë procesi u monitorua nga përfaqësuesit e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sekretari i shtetit, Rex Tillerson, ka miratuar masën e ndalimit për shkak të përfshirjes së ish zyrtarit shqiptar në raste të mëdha korrupsioni, po e njëjta masë është marrë edhe ndaj familjes së Llallës, teksa ligjet amerikane parashikojnë që në rastet kur ka informacione të besueshme se zyrtar të huaj përfshihen në raste madhore korrupsioni ose rrëshqelje të rënda të drejtave të njerëzit, këtyre individëve dhe familjeve të tyre u ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara. Po ashtu, ligji parashikon që sekretari i shtetit ka të drejtë që sanksionet ndaj këtyre individëve dhe familjeve të tyre t'i miratojë privatisht ose publikisht. Përveç Llallës, sekretari gjithashtu ka miratuar ndalimin e hyrjes në Amerikë dhe të bashkëshortes së tij, Adriana Llalla, të vajzës Eni Llalla dhe një fëmijë tjetër të tij që nuk ka shtetësi amerikane. Operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar kërkesën me shkrim për vetdeklarimin e pasurisë së 2 të dënuarve për vjedhje me armë banues në Tiranë. Bëhet fjalë pikërisht për Bilbil Thika, banues në Tiranë i dënuar për veprën penale vjedhje me armë kryer në bashkëpunim. Erion Cenokaçi, banues në Tiranë i dënuar në Finland për vepra penale vjedhja me dhunë. Këta individ si subjekti i ligjit special do duhet i përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s edhe më pas përgjigjet e marra do të dërgohen spakut për veprimet mëtejshme. Ecim me të tjera informacione, i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak është shprehur se me zgjedhjen e presidentit të ri Joe Biden presim që të kthehen në pozicion shumë të mirë të bashkëpunimit të vendeve dhe popujt e rajonit. Presidenti i zgjedhur Biden ka shprehur një qëndrim më tradicional diplomatik në lidhje me 2 vendet Kosovë dhe Serbi. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, shpreson në një bashkëbisedim më të mirë mes Brukselit dhe Washingtonit lidhur me Ballkanin, me ardhen e fuqi të administratës së re amerikane. Me zgjedhjen e një presidenti të ri dhe administratës, ne presim që të kthehemi në pozicion shumë të mirë të bashkëpunimit më të afërt të mundshëm me partnerët tanë të SBA-s në të mirë të vendeve dhe popujve të rajonit, tha Miroslav Lajçak. Ai tha se ky bashkëpunim është shumë i rëndësishëm për arritjen e normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë dhe se deri tani kisha pyetje në rajonin lidhur me ato që dukeshin si qëndrime të ndryshme nga BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara. Administrata e presidentit Donald Trump kishte nxitur 2 palët për një zgjidhje që të realizohej përmes bashkëpunimit dhe zhvillimit ekonomik. Takimi me presidentin Trump në shtëpinë e bardhë në shtator ishte i nivelit më të lartë që të 2 palët kanë pasur ndonjëherë në Washington, por analistët vunë në dukje se ai dukej i pakoordinuar me Bashkimin Evropian. Presidenti i zgjedhur Joe Biden ka shprehur një qëndrim më tradicional diplomatik në lidhje me 2 vendet. Lajçak tha se një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë do të kontribonte padyshim në stabilizimin e rajonit, sepse së pari ka serb dhe shqiptar që jetojnë në çdo vend të rajonit dhe së dyti, natyrisht, cilëdo model të zbatojë në këtë dialog dypalësh, ai mund të jetë me interes për fqinjet. Tutje Lajçak tha se çdo marrëveshje që mund të arrihet mes palëve duhet të jetë bazuar në parimet dhe vlerat europiane, sepse përveç normalizimit të marrëdhënieve, qëllimi po aq i rëndësishëm është t'i afrojë Kosovës dhe Serbi më pranë Bashkimit Evropian.
Ai tha se optimizmi i tij për një marrëveshje të mundshme mbështetet tek angazhimi të dy palëve dhe tek përfitimet që do të sillte ajo. I dërguari i posaçëm i BE-s për bisedimet e pranoi se të dy palët e interpretojnë ndryshe normalizimin me Kosovën, që e ka të bërë të qartë që do njohin në plot dhe Serbia që pyet se çfarë do të marrë në këmbim. Para i shtoi se në të njëjtën kohë, ndërmjetësit nuk mund të dëshirojnë marrëveshjen më shumë se sa e dëshirojnë palët dhe se palët duhet të duan normalizimin që ai të arrihet dhe ai mendon se në këtë moment të dyja palët e duan një gjë të tillë. Patriarku i Kishës Ortodokse Serbe, Irinej, ka vdekur si pasojë e infektimit me koronavirus. Irinej u shtrua në spital me 4 nëntor dhe prej orësh po ndihmohej me frymarrje artificiale. Patriarku Irinej njihej për bindjet e tij nacionaliste kundrejt Kosovës, por edhe Bosnjë-Hercegovinës dhe shpresonte që një ditë Serbia do t'i bënte ato pjesë të vetat. Kreu i Kishës Ortodokse të Serbisë, Patriarku Irinej, është ndarë nga jeta në moshën 90 vjeçare pas një betejë gati 3 javore me koronavirusin. Kryepeshkopi gjeti vdekjen mëngjesin e së premtes në spitalin ushtarak të kryeqytetit, pasi prej orësh qëndronte i intubuar për shkak të frymarrjes së rënduar nga pneumonia. Ai po kuroi atje prej datës 4 nëntor, kur u diagnostikua me simptomat e COVID-19. Ishte një nder të njihnim. Njerëz si ty nuk largohen asnjëherë, reagoi presidenti Aleksandar Vučić, duke postuar në rrjetet sociale një foto bardhëzi të kryepeshkopit, pak orë pasi e vizitoi personalisht për të mësuar mbi situatën e tij. Patriarku Irinej, apo i njohur me emrin e lindjes si Miroslav Gravilović, u bë lideri shpirtëror i ortodoksëve serb në vitin 2010. Ai barti një përvojë 35 vjeçare si peshkop në qytetin serb të Nishit. Shkollën e mesme e kreu në Prizren të Kosovës, më pas ndoqi studimet universitare në Beograd dhe u rikthye në Prizren në 1969, këtë radhë në postin e rektorit. Patriarku Irinej njihe për bindjet e tij nacionaliste kundrejt Kosovës, por edhe Bosnjë-Hercegovinës dhe shpresonte që një ditë Serbia do i bënte ato pjesë të vetes. Në vitin 2010, ai e quajti pavarësimin dhe njohjen ndërkombëtare të shtetit të ri të Kosovës një mëkat të rëndë, dhe komentet për shqiptarët fqinj do i vijonte deri në muajt e fundit, duke cilësuar Kosovën tokë të shenjtë serbe. Autoritetet serbe kanë konfirmuar gjithsej mbi 100.000 raste dhe më shumë se 1.100 viktima nga COVID-19. Më 30 tetor, një tjetër figurë e lartë fetare, mitropoliti Amfilohije i Kishës Ortodokse Serbe të Malit të Zi, ndroi jetë si pasojë e infektimit me virusin vdekjeprurës. Kryepeshkopi i Shqipërisë Janulatos dhe homologu i tij grek Jeronimi gjithashtu po marrin ndihmë spitalore për sëmundjen infektive, por gjendja e tyre e paraqitur e stabilizuar. Ecim me të tjera informacione, kalojmë në zhvillimet nga bota. Joe Biden është konfirmuar si fitues në shtetin e Georgias pas rinumërimit të votave. Ai ka marrë 16 vota të kolegjit elektoral në Georgia, duke konfirmuar numrin e tij të votave në 306. Georgia ishte i vetmi shtet që votat kishin mbetur pa numëruar. Joe Biden është presidenti i parë demokrat që ka fituar në Georgia që nga viti 1996, ku fitues ishte Bill Clinton. Joe Biden është shumë afër konsolidimit të tij si president i SBA-s, pasi është deklaruar fitues dhe në procesin e rinumërimit të votave në shtetin e Georgias, duke garantuar 16 vota elektorale të saj. Fitoria e Biden rrit epërsinë e tij në kolegjin zgjedhor ndaj presidentit Donald Trump. Biden u shpall fituesi i zgjedhjeve presidenciale më 7 nëntor, pasi fitoi në Pennsylvania, Michigan dhe Wilkinson, shtete të cilat presidenti Trump i kishte fituar në zgjedhjet e vitit 2016. Biden tani ka 306 vota elektorale kundrejt 332 votave të presidentit Trump. Georgia nuk kishte votuar për asnjë kandidat demokrat për president që nga viti 1992, kurse Bill Clinton u bë president i vendit dhe në zgjedhjet e fundit Trump fitoi Georgian duke marrë 5% më shumë vota se demokratja Hillary Clinton. Menjëherë pas këtij vendimi, reagoi edhe presidenti i zgjedhur Joe Biden, i cili theksoi se Trump po i shkakton një dëm të madh demokracisë në vend. Pavarësisht se shumë nga kërkesat e tyre janë hedhur poshtë,
Nga gjykata apo dhe nga rinumërimet e votave, ekipi ligjor i presidentit Donald Trump, i udhëhequr nga Rudy Giuliani, ka vjuar me pretendimet për vjedhje votash dhe manipulime elektorale në procesin zgjedhor të 3 nëntorit. Giuliani përmendi shtete si Pennsylvania, Philadelphia, Michigani apo Pittsburghu, ku sipas tij janë kryer manipulimet më të mëdha. Qytetarët kanë zgjedhur Trump, jo Biden. Biden udhëheq sepse u bën këto manipulime. Na jepni një shans ta vërtetojmë këtë në gjykatë dhe do ta bëjmë, deklaroi Giuliani. Ai pretoi se ekipi ligjor i presidentit Trump premtoi se do të dalë me prova të reja në ditët në vazhdim. Në një studim të publikuar së fundmi nga revista shkencore dhe LAJMET mikrob, u arrit në përfundimin se njerëzit kanë më shumë të ngjarë të transmetojnë virusin në 5 ditët e para pas shfaqjes së simptomave. Ata theksuan nevojën e identifikimit dhe izolimit të hershëm të virusit për të shmangur kështu një infektim në mas të tyre. Në një kohë kur numri të infektuar me COVID-19 po rritet ndjeshëm orë pas ore, një nga pyetjet që po shqetëson të gjithë është qëndrueshmëria e tij dhe transmetimi i tij. Se sa infektuos janë ditë i vitit varet nga shumë faktorë, duke përfshirë fillimisht qëndrueshmërinë e virusit dhe sasinë e virusit që kanë me trupat e tyre. Në një studim të publikuar nga revista shkencore dhe LAJMET mikrobe, u arrit në përfundim se njerëzit kanë më shumë se të ngjarë të transmetojnë virusit në 5 ditët e para pas shfaqjes së simptomave. Ata theksuan nevojën e identifikimit dhe izolimit të hershëm të virusit për të shpangur një infektim në mas të tyre. Gjetjet tona janë në përputhje me studimet e gjurmimit të kontakteve të cilët sugjerojnë se shumica e transmetimeve ndodhin shumë herët dhe veçanërisht brenda 5 ditëve të para pas shfaqjes së simptomave, duke treguar rëndësinë e vet izolimit menjëherë pas shfaqjes së tyre, tha Dr. Mike Chevik. Rishikimi një nga më gjithëpërfshirëse deri më tani me 98 studime të përfshira analizoi 3 lloje koronavirusi: SARS-CoV, SARS-CoV-2 dhe MERS-CoV dhe ngarkesat e tyre virale. Nga të tre, COVID-19 u gjet që ka më shumë të ngjarë të jetë më shumë infektiv në 5 ditët e para të shfaqjes së simptomave. Edhe pse materiali gjenetik i COVID-19 ishte zbuluar në mostrat e frymarrjes dhe jashtëqitjes për disa javë, studiosit kanë zbuluar se asnjë virus i gjallë nuk u gjet në asnjë mostër të marrë nga pacientët pas 9 ditësh të infeksionit. Udhëzimi aktual në shumë vende është që personat të izolohen për 10 ditë pas shfaqjes së simptomave, gjë që autorët e hulumtimit thonë se është në përputhje me gjetjet e tyre. Në studim u përfshin persona të shtruar dhe që merrnin kurim në spitale, duke theksuar se medikamentet e përdorura si dexametazon, remdesivir mund të kenë ndikuar në uljen e aftësive infektuese të virusit. Studimi nuk ka përfshirë personat asimptomatik, sepse në të dhënat në dispozicion ishin të kufizuara, por Chevik paralajmëroi se ata mund të jenë po aq infektiv, por për një periudhë më të shkurtër. Të nderuar televizionistë, kemi mbritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë më takofshim.